Diversiteti dominon në nominime për çmimet Oscar, e kryesisht në kategorinë filmi huaj më i mirë. Filmat duhet të jenë të prodhuar jashtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe duhet të jenë në gjuhë të huaj. Another Round garon për Danimarkën, një prodhim i regjisorit Thomas Vinterberg, i nominuar po ashtu dhe për kategorinë regjisori më i mirë. Better Days, prodhim nga Hong Kong me regji të Derek Tsang. Ky film përqendrohet se si bulizmi në shkollë u bë një fenomen në Kinë. Filmi u bë hit, duke fituar gjithsej 230 milion dollar amerikan e duke i dhënë famë ndërkombëtare regjisorit të filmit. Collective është një film nga Rumania me regji të Alexander Nanau. Kjo është hera e parë që një film nga Rumania nominohet në këtë event. Dokumentari Collective rikthehet në një klub nate në Bukuresht, ku 10 persona humbën jetën si rezultat i kujdesit të dobët spitalor. Filmi nga Alexander Nanau është nominuar gjithashtu edhe si filmi më i mirë dokumentar. Filmi nga Tunizia, The Man Who Sold His Skin, është pashtu i nominuar në kategorinë filmi më i mirë i huaj. Ky prodhim tregon për një refugjat sirian i cili e mbush trupin e tij me tatuazhe të realizuar nga një artist i famshëm. Vepra e gjallë e artit ekspozohet në një muze dhe njerëzit duan të blejnë veprën artistike. Kauthar Benhania është regjizorja e filmit. I nominuar është dhe filmi nga Bosnjë-Hercegovina, Kevadi Saida, nga regjizorja Jasmila Zbanić. Filmi tregon historinë e një përkthyesi të Kombeve të Bashkuara dhe ish një mësuese e quajtur Aida, e cila përpiqet të shpëtojë familjen e saj në kohën kur ushtria Republikës Srpska pushton Srebrenicën